Jasi ta përballoni të nxehtën e verës pa kondicioner. Vera sapo ka filluar dhe siç duket parashikimi i motit ka temperatura të larta për këtë vit dhe ajo mund të jetë përveluese për miliona njerëz në të gjithë botën. Temperatura ideale për të fjetur është rreth 18 gradë Celsius, në varësi edhe të njerëzve. Por nëse përdorimi i kondicionerit për të përballuar vapën nuk është ndër opsionet tuaja, atëherë ka disa gjëra që mund të bëni për ta mbajtur të freskët ajrin brenda shtëpisë së suaj. Ja gjërat që duhet të bëni për të përballuar si duhet verën e nxehtë që për fat të mirë sapo ka nisur. Freskoni shpesh çarçafët dhe klloфet e jastëkve. Fusni një qese me çorape dhe vendosni për pak minuta në frigorifer. Përdorni një freskues për ambientin, por jo kondicioner. Mbani një peshqir të lagur afër qafës. Mos flini lakuriç. Kondicioneri duhet të jetë gjithashtu edhe një dyshek i ftohtë dhe gjithashtu bllokoni diellin dhe nxehtësinë gjatë ditës dhe bëni ujë me akull para gjumit.